Që nga vitin 1993, 15 marsi, maj në fakt, njëhet si dita ndërkombëtare e familjes. Një ditë ku të gjithë reflektojmë rëndësisë që ka familja për ne, sepse ne jemi pasqyra e asaj që është familja. Dhe neve për të folur për familjen, për rëndësinë e saj, për ndryshime që ka pasuar ndër vite, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në botë. Kem derin dhe knasin që në studio kam dy personazhe vërtet interesante, është Besnik Peci, i cili është sociolog. Besniku do të na flasë për ndryshime që ka pasuar familja, për rëndësinë e familjes. Dhe kemi Ora Bytyqin, që është drejtoreshe e programit të SOS Fshatit Prishtinë. Zonja Ora me ne do të flasë për rëndësinë e asaj që është i dhurosh dikujt familje, dikujt që për fat të keq e ka humbur. Dhe unë do doja që të fillonim me Besnikin, të flasim për rëndësinë e kësaj dite ndërkombëtare, për mënyrën se si mbeti që kjo ditë të shënohet dhe natyrisht rëndësia e saj ashtu siç e thënë. Mirë, atëherë dita familjes është një ditë e cila meriton pothuajse më shumë se çdo ditë, çdo festë për të shënuar. Për shkak se familja është njësia themelore e shoqërisë, ajo që e përbën shoqërinë, edhe ajo që ofron për individet faktikisht mundësi që ata më zhvillu, mundësi që ata më uni mirë, me gjithë ngrosin shpirtërore edhe gradualisht më përgadit që më balafaqu me sfida që ofron shoqëria jashtë. Si e tillë çfarë është, si fest, edhe si e tillë çfarë është, është një fest e cila duhet me na mobilizu edhe të njëjtën kohë vlerat e familjes tradicionale që i kemi pas një shqiptar të Kosovës, me i promovu në vazhdimësi edhe të njëjtën kohë mos me u përshtu pe tranzicioneve globale që na vinë për shkak të jo çdo gjas që vjen dhe jo çdo tranzicion i cili na pushton lën efekte pozitive te familja jonë. Kështu që për me përmbyll këtë pjesë diskutimit, po mendoj që si shoqëri kosovare, familja kosovare ka shumë vlera për me ofru edhe për me transferu në shoqëri tjera europiane përëndimore, për shkak se kemi qenë shembull, po besoj në region edhe më larg, qysh duhet me promovu familjen, rëndësinë e saj, edhe për me një faforën për me fuqizu rolin e saj në shoqëni. E qartë. Zonja Ora, jo të gjithë për fatë të keqë gëzojmë një familje biologike, por kur ka njerë që humbin këtë familje biologike, gjej një tjetër familje, një familje që më dohet në maksimum të aplëcoj të gjitha nevoja, të gjitha dëshira që do t'i kishin në një familje biologike. E familje të tila ka në SOS Fshatin e Fëmijëve në Prishtinë. Juve aty bëni një punë vërtet të madhe dhe unë do doja që na flisni për këto familje, për këta fëmijë, për një mundësi të dy që juve ju keni thënë për të pas një jetë normale. Sigurisht, ne në SOS Fshat, ne konsiderojmë vetën që jemi familja më e madhe në Kosovë. Edhe jemi të qirë. Edhe jemi shumë krenar për atë punë. Ne është e vërtet që ju ofrojmë familje, ngrohtësi, familjare për fëmijët të cilët kanë humbë kujdesin prindror. Ta shqofshin ata fëmijët të cilët janë braktis në lindje, sa janë foshnje, apo fëmijët që gjatë jetës e tyre kanë humbë kujdesin prindror, ne jemi aty për ta të ofrojmë këtë ngrohtësi familjare dhe të drejtat që i ka çdo fëmijë tjetër, ta gëzoj të drejtat e tij. Në SOS Fshatin e Fëmijëve, ne kemi momentalisht 10 SOS familje. Një SOS, po ju tregoj ndoshta se çfarë është SOS familja, ndoshta... Këtu në fakt edhe doja të kaloj, se shumë njerëz më pyesin, po ju thoni që ata janë një familje madhe, që ka një jetë normale se gjithë fëmijët e tjerë. Dhe unë për vete nuk është, nuk e din, kam pasur rastin ta mësojnë më parë, por e di që është e organizuar deri në detajin e fundit jeta brenda këtyre familjeve. SOS familja është si çdo familje tjetër, po që në vend të prindërve, në këtë rast, ne kemi SOS nanën. SOS nana është një punëtore jona, do me thonë është një kolege jona, e cila është punon dhe jeton me fëmijët të cilët kanë humbë kujdesin prindror. Ajo kujdeset, do me thonë, për këta fëmijë në si çdo nan tjetër. Normalisht që është shumë vështirë të rekrutojmë SOS nana, sepse është një detyrë mjaft e madhe, është një përgjegjësi shumë e madhe. Mirë po, edhe rekrutimi i SOS nanave e ka një procedurë të tërë deri në një vit
derisa ne t'i besojmë fëmijët të ajo sosnan. Sosnana, do me thonë, është kreu i familjes, dhe në familje, një familje mund të ketë deri në 6 fëmijë. Normalisht që motrat edhe vlezrit biologjik nuk ndohen, po që aty mund të kenë edhe motrat i quaj edhe vlezër, të cilët Pati. Nuk janë biologjik, po që jetojnë edhe funksionojnë si një familje. Sos familja fillon jetën në fshat, në njënën prej në njënën prej shtëpive në sos fshat në Veljani. Pas një viti apo dy, varësisht se si zhvillohen, si krijohet ajo lidhshmëria në mes të nënës edhe në mes të fëmijëve, ne kemi menduar që këto familje të integrohen në komunitet. Kur po them të integrohen, po mendoj që një sos familje mund të jetë një fëmijë i juaj dhe jo domosdoshmërisht njerëzit duhet ta dinë që ata fëmijë në fakt rriten me sos nënën dhe jo me nënën biologjike. Edhe ata fëmijët tonë shkojnë në shkolla publike, shkojnë në kurse të ndryshme, mbarësisht se çfarë prirje kanë, i thirin shokët në shtëpi, shkojnë te shokët, dalin luajnë para hymjes, domethënë janë ka një jetë si çdo fëmijë tjetër. Meqë është gjë e bukur për ta dëgjuar kjo, meqë ka mendime nga më të ndryshmet rreth kësaj çështje. Si në çdo familje që është një teze e cila e ndihmon nënën, po edhe pse jo i laston nga pak edhe fëmijët, edhe ne kemi sos teze, të cilat pikrisht këtë e bëjnë. E ndihmojnë sos nënën, kur ajo ka nevojë për ndihmë, dhe njëkohësisht merren edhe me fëmijët. Kështu që në përgjithësi ne kemi një familje, sos nëna, sos tezja, të cilat e kanë kriju tani një rreth të tyre, që jemi bo një familje, ne peqojmë familja sos. E qeni, familjet më të mira që kemi neve. Faleminderit. Besnik, kur jemi tek familja, organizimi i saj ka ndryshuar shumë me tekstë veçanë bas luftës fundit që patëm në vendin tonë. Dikur ishim 35, unë kam pasur rastin të dëgjoj edhe për familje 100 antarë, që sot familja më e gjerë mund të jetë me 6, eventualisht 7 antarë. Kam të drejta vë jo? Po, në fakt edhe me numër më të vogël, se 6. Po e thëm minim mesatare. Po kryesisht një mesatare. Mira, atëherë, po mendoj që edhe na si shtetë, po edhe na si popullatë e Kosovës nuk kemi provu me i qëndru rezistent ndryshimeve të kohës cilat ka ndonë në shumicën e shoqërive. Kryesisht familja ka qenë e tipit me preardhet hapër, ku vendimet janë marë prej rrethit t'jashtëm për familjen. Mandej ka evoluu kë koncept, ka ardhë në shpreje zhvillimi i familjes me preardhet gjysmë të hapër. Këto vendimet janë marë prej kryesisht për krye familjarve që në popullatën tonë një e cem tipi familjes patriarkale kryesisht kur prindi, babaj merë vendim për krye pjesartë e familjes. Me kalimin e kohës është rritë të njerëzit individualiteti, egoizmi, edhe në këtë kontekst të se cili ka marë për siper, me marë vendime për vetën e vetë, që tash konsiderojmë që edhe në Kosovë, sidomos në zonat urbane, kemi familjen moderne, familjen e mbyllur në këtë rast, për shkak se vendimet merren nga brenda edhe kryesisht janë individuale, merren në mënyrë individuale. Okej, Besnik, juve jani edhe psikolog edhe sociolog në sos fshatin e fëmijëve në Prishtinë. Me që po flasim edhe për këto familje, do doja të më flesni pak sa kanë të vështirë këta fëmijë kur vinë për herë të parë të adaptohen, të lidhen me rrethin e dhe zonja ora që atyre ju duhet një kohë që të krijojnë atë rrethin e vetë, që të fitojnë atë rrethin e të qenurit në shtëpi. Po, është një staf jashtëzakonisht profesionist i cili punon për çdo ditë që këta fëmijë me pas një adaptim të lehtë, me pas një identifikim të hershëm nevojave që i kanë edhe me pas plane konkrete operative cilat ndihmojnë që më plotësu edhe më punu që këta fëmijë më u zhvillu konform moshës edhe kohës në cilën jetojnë. Gjithsesi ka sfida, është sfidu se procesi i përgaditjes për me u përshtat në rrethona të reja, për me u përshtat në ambjent të ri, për nga i marëm edhe për nga vinë, edhe kur i shtohet kësaj që trashëgimia
me cilën vinë, jo vetëm genetike, por edhe ajo psikosociale. Shumis në raste ka korelacion negativ në raport me ato që ka na dojmë me mri me ta edhe me promovu me ata. Edhe krik ta faktor paraqesin pengesa dhe vështirësi, mirë por na me një përkushtim pashoq edhe me një punë jashtëzakonisht humane dhe fisnike të sosnona dhe të sostetër që përkujdesa 24 orë për këta fëmi, besoj që kemi mri me i kriju 10 shtëpijat lumëtura për këta fëmi, që këta me një vetën të amanë si në shpit vetë. Përveç këtyre 10 shtëpia, faktikisht që na kemi strehu fëmi pa përkujdesa përndrore dhe fëmi të praktisën, ne kemi edhe shtëpinë e rinis, ku kryesisht aktualisht i ka 13 adoleshentë për cilë për kujdeset. Edhe vend, shtëpinë cilën ata adoleshentë i zhvillojnë shkastit e tynë dhe gradualisht bojnë hapa progresiv drejt një pavarësimit plot në tarnë. Mirë, me që përmendit pavarësimin e plot të këtyre fëmijëve që rritën brenda këtyre familjeve, do doja të ndaleshin pak edhe ti ky segment. Më parë më flisje për disa fëmijë të cilët tash janë vetë punëzuar, tash janë student të mrekullueshëm, edhe pas që flisjeve shumë krenari për ta. Gjë që më pëlqeu te masë, them të drejtën. Do doja të flisni pak edhe për këtë pjesën kur këta arrin që të pavarësohen, por prap kanë arritur të ruajnë këtë. E thash më pak, të qenurit në shtëpi, këthimi në shtëpi, sepse neve mund të shkojmë të thojmë në vendet ndryshme të botës, po e kemi veç një vend që i thojmë shtëpi. Shumë e vërtet, edhe ne me të vërtet jemi shumë të lumtun edhe krenuar që kemi arrit në atë pik që fëmit tanë, të cilët tani janë pavarësu, e ndjejnë atë të ngrohtësi në familjen sos. Edhe vinë edhe tamam si një, si kur të shkon të prindi ytë, të tezja, të hala, ashtu njej, do me thonë, e ndinë vetën. Ne, pambarësisht moshës, e zakonisht tonë që 18 vjetë edhe ti e i pambarun, po që ne në familje tona nuk është se në kur fëmi tani i mbushin 18 vjetë, ne themi se tani ti je i zoti vetë vetës. Ne jemi taman një familje tipike kosovare, kështu që ne kujdesemi për ta, deri sa ta janë të gatshëm të kujdesem për vetë vetën. Sot ne, për shembul, kemi vajzën e cila ka diplomu, besa po këqyre dhe tani me vazhdu masterin, po punon, është e pambarun, e kemi djalin i cili është martu, është vetë punësu, besa është ba edhe babë, edhe le që është ba babë, po është ba një babë shumë i mirë, gja që ne po na gëzon edhe po na ban me mendu që ne me të vërtet kemi ba një punë, do me thanë ja kemi mbjell vlerat e familjes, do me thanë dihet se cilat janë vlerat e familjes. Po ashtu kemi një vajzë e cila e ka hapë biznesin e saj. Në me thonë, ajo ka arrit, gjithmonë me ndihmën tonë, ka arrit që ta hapë biznesin e saj dhe tash është një vajzë e pambarun, një femën e pambarun, e cila e ka besabes edhe e menagjon biznesin e saj. Normalisht, këto janë disa prej sukseseve tona, po që si në gjdo familje ka edhe të ri e të reja të cilat nuk e përfundojnë ndoshta fakultetin, po që e ka, ajo është e vërtet, kështu që ne u ofrojmë edhe ndoshta ndonjë zanat, ndonjë diçka që ata të jenë të aftë të kujdesen për vetë vetën. Ajo është, në me thonë, objektive apo të quj misioni jonë, që këta fëmi spari të kenë identitetin e tyre, të jenë të pavarur, edhe të jenë të gatshëm të kujdesen për vetë vetën. E është shumë knatësi, tash unë, kur flasë për sos familja, më flasë me shumë qefë, sepse ne shumë e qefë e bojmë këtë punë. I kemi për shemë sos nanat të cilat, që një rast për ju javë, kur njena prej vajzave, kur doli në banes vetë, e mori sos nanën, tha eja, tha me mu, ti zgjedhim mobiljet, ti zgjedhim orendit e krejt. Për mu, mu dukë diqka shumë gja, shumë, se me këndë e bënë këte, vetëm me ti këndë që me të vërtet që e këtë afert. Shqy që unë po mendoj që ne popunojmë dhe kemi arrit që fëmit tonë të thjesht të jenë ata të cilët përriten pando një kompleks, pando një paragjykem, përriten si qdo fëmi tjetër.
Dhe besnik duat të mbesh tek kjo, tek pavarësimi të rinjve në moshë të re. Ka ndikuar edhe kjo që familja jona, struktura familjes tonë të ndryshoj. Me që për para e dim që vlau i madh ka punu, të tjerët më shumë kanë që ndru në shtëpi, jo pëse s'kanë pas punë për të bërë, por që kanë pas më pak obligime. Po, ka shumë faktor që kanë pru deri të kjo situatë, deri të kjo gjendje. Në kalumen ka qenë ashtu qysh po flisni jo, po edhe nevojat e familjes në një farë forme i ka përmbush një punësum. Ta është do me thonë, kanë ndru sistemi jetës, ta është gjithë me punu dhe nevojat nuk plëtsohen, për shkak se vazhdojnë me qenë dhaja, vazhdojnë me qenë ciklike. Niveli i zhvillimit social, nivel vendit, po ndikon që një iri që e përfundon shkollimin e mesëm, ose përfundon një zanat me pas shumë vështirë orientimin në punë edhe në karjerë, për shkak se ka shumë pak hapësirë për me gjithë vetën edhe për me mbjetu. Edhe në këtë pikë, fëmijët e shtatit, rritës e shtatit janë, gjendja e tyre është pasqyrim i gjendjes reale që shë kemi në vend. Këtë kontekst ka shumë për me u punu, edhe ka shumë për me shpresu që ka mu bo mirë, mas pari nivel vendit, ma ndej edhe për këta. Për shkak se nuk kanë asë një diskriminim pozitiv faktikisht, i cili ju mundësën që me pas një vend punës ma letë se sa dykush tjetër që i ka prindrit. Gjithë për cilën ndoshta i zdosh me avokun të armen për shkak se një ri që rritët nësa së shatë për mbashtisht që e merë kritë për krajën e mundshme e ka ma letë me gjithë identitetin e vetë edhe me gjithë përkatsin e vetë edhe me u kopë mos me u bo rast social prapë në të armen qofë se mbështetet prej shtetit një farforme qofë me mbashtisht për përgaditës që e ka në qofë me një letësim, punësim, qofë me një bursë, për shembull, e cila kesh mja letësu ma ndaj procesin e përmbarësimit e gjona tila. Sigurisht, sepse këto gjëra më pas ata i stimulojnë që të marrin edhe më shumë, përkushtohen më shumë që të tregohen sukses. Që. Definitivisht po, kjo kesh me qenë mjaft e mirë së ardhën edhe mu bo i sinqert është mase e nevojshme dhe i do më zdoshme për fëmi tonë. E qartë. Në ditët e rëndësishme, unë e di që gjithë do fest në sos fratë shënohet njësoj si në gjithë ta shtëpi tjera. Dhe unë e di që sot juve keni pasur disa aktivitete, nëse zgaboj keni fillu, dikun ka mundjesi 10, 11, kështu diqka. Shumë e vërtet, ne gjithë vit tash në është bo, themi kështu një fest tradicionale, e festojmë, e shënojmë ditën e familjes. Ashtu kemi bo edhe si vjet bile tër javën ja kemi kushtu familjes. Në me thonë, sot kemi fillu me festimet në sos fshatë, ku kemi pas punëtori me prindrit në lidhje me mbrojtje në fëmijëve në familje, në shkollë dhe në komunitet. Kemi pas lojrat të ndryshme me fëmijë, po ashtu e kemi lancu një nismë të re që ka të bëj me pikrisht me mbrojtje në fëmijëve në shkolla, në komunitet dhe në familje. Ne mendojmë se gjithë ne mund të bëjmë shumë për sigurinë e fëmijëve, ashtu edhe kemi emru nismën tonë, siguria ime, jeti, kështu që sepse se cili prej nesh e kemi përgjithësi. Nesër, me 16, e kemi një darë, një drejkë, më falni, në fshatë me gjithë stafi, së bashku me fëmijët. Një drekë familjare. Një drekë familjare, po që fëmijët do të mund t'iftojnë miqtë e tyre. Edhe ne do t'a kemi një festë madhe, që është drekë familjare. Pastaj kemi mendu të mërkurën, t'a kemi një punëtori apo një bised me të rindë në lidhje me sigurinë e tyre dhe me mbrojtjen e të drejtave tyre, sigurisë e tyre në komunitet. Dhe të ejtën, do të përmbyllim gjithë këtë festim me një mbrëmje humanitare, e cila do të mbahet, e cila ka për qëllim ngritjen e fondeve, dhe do të mbahet në sheshin Isteni, do të filloj pre orës 7, është një mbrëmje shumë e lezetshme, unë kisha pas shumë dëshirë. Kune eftuan që gjithë që të vinë dhe të bënë pjesë e kësaj mbrëmje. Pikrisht, është një rast shumë i mirë ku njerëzit të vinë, të mësojnë më shumë për punën tonë,
të arktohen besa me një program artistik, po njëkohësisht kanë mundësi edhe të bëhen dhurus apo donator të sosfshatit të mirë. Të kontribuojnë në diçka të mirë, diçka vërtet pozitive. Besnik, do të dua të flasim edhe pakës për familjen. Jo pse aktivitetet që po shënoni në sosfshat nuk janë të rëndësishme, por që dua të mbes te kjo ditë që shënohet gjithmonë në botë. Teksa po lexoja rreth familjes, rreth gjërave që kanë ngjarë ndër vite, ajo që më duk më shqetësuese dhe spaku e tillë po lexoj në shkrimet të ndryshme të sociologëve, psikologëve të shumë, ishte numri i shtuar i divorceve në vendin tonë. Gjë që thuaj që ishte njëra ndër gjërat që më së shumti po e shkatron familjen tradicionale, sepse tashmë ka mbetur një e kaluar kjo pjesa e familjes tradicionale. Tash për me diskutu për divorcet, duhet me bisedu për martesën. Pa tjetër. Në kalume... Jonë gjërat që lidhë njëra e tjetërën. Martesa, martesa në perceptimin e njerëzve, edhe në perceptimin tonë, në kalume ka qenë një predikat i projektushëm edhe jashtë të akonish i rastishëm i shenjtë. Qitash, për qitash njerëzit po hynë lidhje martesore jo vetëm për qëllimet dikurshme, po për qëllimet ndryshme, ndoshta pse po nxiten prej dikujt, ndoshta para kohë, ndoshta ende pa urrit pjekuria psikofizike që ata me marë përgjegjësi për me kriju familje, jo një varkë faktorës që po ndikojnë që lidhja mos me shku mirë. Mandej divorci në gjitha shoqërit edhe në gjitha besimet është diçka jo e preferushme, jo e... Është gjëja e fundit që është diçka e kritikushme, por progu i tolerancës edhe i durimit të shiftet ka ne përko ka evoluu edhe tash ka zbrit deri në qatë nivel sa që për një gjohë shumë elementar, shumë tjerë që në parim kishë me qenë e kalushme në qofë se pritën muftu gjakrat, po merë një vendim me ndollë kë proces, ma ndej po pësojnë edhe familjet, sepse po shkatrojnë, po pësojnë edhe fëmit, po shkak se po bardin pasoja psikologike prej ati divorci. Ma ndej po pësojnë vetë ata cilë po divorcojnë, po shkak se po e kanë shumë shtirë me reorganizu jetën edhe me provu më socializu më ndej. Të fillosh nga e para, dhe të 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 ende më ketë se nga e para, për shkak se është minus rezultat ajo ku ata po fillojnë. Po si do që tjetë si zgjidhje fundit që është në rastet kur ka dhunë në familje, në rastet kur ka keqkuptime, kur divorci është një zgjidhje që duhet më shqirtuhe dhe vazhdojnë me mbetë zgjidhje. Unë e thashtë që ju jeni edhe sociolog edhe psikolog dhe ju vëna i përmendi pasojat psikologike që divorcet, zënkat që ndodhim rënda familjes shkaktojnë drejt për drejt e fëmijet. Në fakt ato, atë sa unë kam lexuar, mund të kenë edhe efekte të pariparushme, me që ngulitën thellë në memorjen e secilit prej antarëve të familjes e me theks veçantë fëmijë. Po dhimbja, për shembull, është një emocion që ngulitët thellë edhe po thuaj se është i pariparushëm për shkak se është diçka që ka me përcjellë gjatë gjithë jetës fëmijën. Dhimbja, faktikisht, po ka plot pasoja psikologjike që vinë, se rezultat i divorcë, problemet emocionale, problemet me atashimin, problemet me vetbesimin, humbja vetbesimit, problemet me besimin, mandej, për shkak se në qofë se ka hub besimi të njoni ose të dytë prindrit, parëmendoje, sa fështirë është me kriju besim të shoku, të shoqja, ose të kujdestari tjetër, kushtë dhe që tjetë. Po si dhe që tjetë, në qofë se menagjohen mirë, edhe në qofë se trajtohen pe njerëzve profesionist, këto pasoja mundën me qenë minimale, sidomos në rastet kër njën i piprin dhe din me qenë i përgjeqëm, edhe merë me shumë përkushtim kujdesin dhe i fëmive, dhimbja është aje që mbetet, po pasoja sociale dhe psikologike zbehen dhe në qatë nivel sa që nuk e pengojnë zhvillimin e gjithë në bashkën fëmijë. Në qartë, një tjetër gjë që më bëri për shtypje ishte që një familje të jetë e shëndosh, në kuptimin e plotë të falë, fjallës duhet që se cili prej antarëve të kryej obligimet të saktuara, të kryej një pun të vetën, në mënyrë që më pas kjo bërtama e plotë të jetë sa më e shëndetshme, të mos jetë ke diku një njolla aty. Për shemëll, ndoshta në familje tona,
peshën e rëndësisë që e ka secili antar i familjes nuk e kemi shumë precizune. Për dallim prej sosshatit fëmijëve, në familjen e sosshatit fëmijëve, ku secili fëmijë, varësisht prej moshës, i ka përgjegjësitë e veta, e ka peshën edhe rëndësinë e vet në familje, edhe në një farë forme e njim veten transition për ato që ka e bën. I vlerësohet, kjo, që të ndihemi transition brenda familjes tonë. I vlerësohet puna që e bën edhe në qëtë kontekst. Familia është kompakte, është njëjtë e sigurt, kanë vetë besim të nalt, edhe një farë forme ecin sukseshëm drejt një zhvillimi mirëfillt, individuale, familjar. Kanë qartë, do me thonë, detyrat e përgjegjësitë se cili edhe është, ajo e bën edhe harmoninë e familjes. Ora, ju keni dy familje, ato biologjike edhe ato të sosshatit. Gjatë gjithë këtyre viteve, këtij rrugëtimi që juve keni bërë, cili është mësimi më i madh që ke marrë? Mësimi më i madh që kam marrë? Definitivisht mendoj që respekti në familje është shumë i rëndësishëm. Do me thënë, vlerat e familjes, diçka që kanë peshë të madhe, po respekti, pavarësisht moshës së fëmijëve, respekti duhet të jetë aty, duhet të respektohen, të respektohen të drejtat e tyre, duhet të respektohen dëshirat e secilit. Të dëgjohet fjala, definitivisht, edhe mendoj sinceriteti është ai i cili i bën gjitha këto që të krijoj atë harmoninë e familjes. E qartë. Familja shëndosh është gjeneratori kryesor i një shoqërie të suksesshme, një shoqërie të shëndosh, apo jo? Pikërisht, pak më herët e përmendet divorcin, ose në qofë se përmendum familjet, prindrit e familjet cilat mundet me qenë alkoolist, ose mundet me qenë përdurus drogash, ose mundet me qenë asocial, kërit këto raste e dëmtojnë shëqnin, përshkak se kryesisht këto vepra reflektojnë edhe jashtë, edhe indikojnë sjellën e të tjerëve jashtë. Do mos do na jem pjesë e pandame shoqënisë dhe e komunitetit, edhe një sjellë jone e keqe në familje ndikon në komunitet, ajo nuk mbetet e mbyllur. Prandaj në qofë se familja ka me qenë e shëndetshme, do e mos edhe shoqëria ka me qenë e shëndetshme. Në qartë, unë e di që për të folur për familjen, për punën e madhe që bëni në sosfshat, do të në duesh e do shta orë të tëra, me që se cili fmi ka një histori në vete, ka një nxarje për të rëfy, se cila familje në fakt, por unë do doja që të ta përmbyllim këtë bisedë zonja ora me nxarjen që do të ndodhë të ejtë, me një thirrje nga ana juaj për gjithë shikuesit tanë të cilët janë duke na shikuar tani, që t'jenë pjesë e një mbrëmje humanitare që do të mbahet në sheshin 21. Atëherë, unë thash që është një mbrëmje e cila e përmbyll javën tonë të familjes. I ftoj të gjithë që të vinë të ndihmojnë, të na ndihmojnë në misionin tonë, që të ofrojmë një kujdes sa më të mirë për fëmijët. Këta fëmijë janë fëmijët e Kosovës, janë fëmijët e secilit prej nesh, edhe ne jemi ata që i ofrojmë kujdes edhe u ofrojmë familjen, po që edhe secili prej jush mundeni me bërë shumë më shumë, sepse ne kemi një moto në të cilën e përmendim shpesh, pak nga ju vlen shumë për mua, edhe pak prej secilit, atëherë ne do të kemi shumë më lehtë edhe më me lehtësi, do me thënë, do të realizojmë misionin tonë në përkujdesjen e fëmijëve. Një mision ndërmët shajti që përndonë në vendin tonë, i falenderoj shumë për kohën që keni ndalë sot për ne, duat ju kemë përsëri në studio me të tjera lajme të bukura, me të tjera lajme për fëmijët e sosshatit, për familjet e sosshatit, të cilët po tregohen të suksesshëm edhe që jam shumë e bindur që do të jenë shumë të dobishëm në shoqërinë tonë. Faleminderit shumë, Edona, dhe ne me shumë kënaqësi kishim marrë prapë dhe po shpresojmë që kemi edhe lajme edhe më të mira nga sosshati. Unë pres të tilla. Ashtu. Faleminderit shumë. Mirë pra.